Transmeton Ibn Abbasi radhiyallahu anhuma wa ardhahuma, gjithashtu edhe Abu Sa'id al-Khudriu radhiyallahu an, se një ditë prej ditëve vjen një fis i quajtur Abdul Qais te pejgamberi alayhi salatu wassalam në muajt e shenjtë ku është ndaluar lufta. Kanë pas ky fis problem me një fis tjetër të arabëve pagan, fisi Mudar, të cilët nuk i kanë lënë rahat dhe i kanë bërë probleme fisit Abdul Qais. Dhe vjen një grumbull dikun 15 apo 20 njerëz te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe kur vinte pejgamberi alaihi salatu wasalam, në mesin e tyre, thot Ibn Abbas radhiyallahu an, ka qenë një njeri të cilin e ka quajt El Ashaj ibn Abdul Qais. E ka pas një nishan të qarë në kokë, andaj e kanë quajt i qari El Ashaj. Emrin e ka pas Mundhir ibn Amir radhiyallahu an wa ardha. Kur kanë ardhur ki grumbull delegat me vizitu Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, krejt ata kanë nxitu me shku mi fol pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Veç kanë zri pidevës edhe vrap me shku mi fol pejgamberit alaihi salatu wasalam. Çi ky njeri Ashaj ibn Abdul Qais çka ban? Ki nuk nxiton, nuk gutet. Zri pidevës, e ul devën, bile harrojnë ato dosat me i drejtu devës, se devja nuk ka si vetura është, du të me aqit venin, du të me ule, du të me lidhe. Kiti ka tërtipët e veta. Kësë mund që aty midis udhës me lanë veturë dhe me hec, sikur që i bëjmë plot për njerëzve të cilat nuk kanë kur far regullë në jetën e vetë. Atare këta njerëz ka bojnë, i harrojnë devët që ashtu. Ky e merë regullon devën e vetë, i regullon edhe devët e shokëve të vetë, shkon i ndron petkat, i drejton veshët mirë. Krejt këto i ban kadale. Edhe vjen edhe i fol pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu i le për shtypje shumë ky reagim. Krejt gutën ky jo. Ka dale pa, ta drejtoj devën, ti drejtoj tesha, edhe pastaj shkoi i foli pejgamberit alaihi wasallam, se te kanë ardhur me pa Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. A mund ta paramendosh çfarë malli kanë pas ata? Normal se ata nuk e kanë bë pitkeçtit, po nuk e kanë pas cilësinë e këtina. Atëherë kur vjen ky te pejgamberi sallallahu edhe i flet pejgamberi alayhi salatu wasalam, pas një bisede që e bajnë, i thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, inna fike le khislatayn, inna fike le khuluqayn. Ka thon pasha Zotin i paske dy cilësi. Yuhibbuhum Allahu, Allahu i do këtë do dy cilësi. Ka thon cilat janë ato ja Rasulullah? A mund ta paramendosh njëri me të thënë dostat shumë i ki do cilësi të mira, kit njerëz të dojnë. Pejgamberi sa mi ka thënë këtij njerit, i pas ke di cilësi, Rabbul Alemini ti do çdo punë, çdo di Allahu xhelal ti do. Ki tha, cilat janë ato ja Rasulullah? Tha, el hilmu wal anat. Kanë i përmbajtshëm edhe spugutshëm. Kanë i përmbajtshëm, nuk kanë që e frenon veten, i but në reagim edhe nuk po nxitojshë. Tha, çdo di cilësi ti do Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Atari tha ky njeriu, tha ja Rasulullah, a mi ka dhënë Zoti dhurat mua, a unë i kam fitu këto? Pra a kjo pidorës teme, a për Rabbul Aleminit? Tha jo, këto tha ti ka falë Zoti madh, këto Allah ti ka dhënë dhurat. Cilat janë këtë dy cilësi? Tha pejgamberi alayhi salatu wasallam, el hilmu wal anat. Allahu i don këtë cilësi. Sa i duhet këti njerëzimi neve konkret në që këtë zaman të agjelës, zaman dinamikës, zaman që kur kush nuk e di ku atë shkue, qohët, bje, del, pikafe, kur gjas mirët vesh, ha, mjegull, labirint, krejt gutën kur kun s'janë të shku, krejt e shpejtojnë s'kanë cak, kuj të shku nuk e di. A e di sa njërë në e pitna kuj të shku se di dola? A e ke po këtë huti që ka ju ka ndodhë njerëzve? Nuk janë të ditë ku janë të shku, po pse i e bëzorë Allah? Njeri gutet me zoni namaz, njeri gutet me zoni pun, ama mu gut me dal kafe, mu gut për më shëtit. A ndodhë të na kjo ndodhë? A nuk i shifë një njerëzë qish? A nuk i dëgjoni lajmët, kjo e vraj ti ketë për ketë? Vra njeri për kafe njeri, vra njeri për kafe pëse se ka bon vakt, kafe pëse ka bon vakt. A tjetëri e vra për parking, a tjetëri lajmët për dit nuk mëna mi ndjekrit lajmët. Shikosh ka tha, i tha pejgamberi alayhi salatu wasalam, i tha e shaqjit, tha i paske dy punë, dy cilësi, karakter, Allah dhe pejgamberi sallallahu i don. Cilat janë ato të ndëruar xhamat, që neve na duan sot? El hilm, butësi, i matshëm, malu, prit. Edhe el anat çka?
kur ti nuk gutesh, ka dalë. Shiko ki, çka bani? E uli devën, e drejtoi devën, i drejçi teshat, u bë hazër, pastaj u rregullu mirë dhe dol para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Apo, andaj të ndëruar xhamat, jetojmë në kohën ku mas shumë ti kemi nevojë për çdo dicici. Nalo me pak, prit. Sabër pak. Ke dal jetë u gut, po ani be ti të gut, po jo ke kanë zorin tan. Ti ti shekon të gut kishe dal më herët. Ke dal minutin e fundit do mi hangër njerëzit, po nuk mban çashtu. Pse s'ke ardhur më herët? Ki dal në dakikat e fundit, keti marinati, po s'kan faj more. Shkotit, a ki punë që të prat me minuta, po dil 5 sahat më herët edhe s'pengon kërkush. Ama shiko, el hilm, ka dale, ban sabër pak. Andaj çka i dha Hasan al-Basriu për atë njeriu i cili kishte mësuar mësim? 3 mësime ja dhaj. A do tha ketë qatë studimin për shëriat, çka e ki ba? A do tha me ta prun 3 llafe, po? Ma i men tha, tuti Allahit, ban sabër, musu gut. Krejt që ka flasin hoxalarët, dietarët, hafëzlarët, imamlarët, çdo trija janë. Tuti Allahit, ti mi pas tuti Allahit nuk ban keq. Shiko njerëzit, e sheshenjën atje, e she ati që atje prit mundet me dënue, e nal frenin. Njerin e she, edhe e nal frenin. Para me në mi utut zotit matë të bare kjo e tjala. Mi utut Rabbul Aleminit. A njeri atje që atë të prit me dënu mund më korruptue. Dhe është korruptohet. Allah është korruptohet. Gjelle Gjelalu. A është korruptohet. Mi pas tutët Allah, vallaj që të probleme se kishmi pas që e ka njerëzit. Me pas njerëzit sabër. Ka dale Allah, ka dale se ka me tarë rejni atje. Zban sabër, ku do që anë nuk ban sabër, durim. Dhe trejta që ka i tha, ola të sta'gjil. Mos nxito. Kallëzomni kujna i ka prun nxitimi khair. Kallëzomni kujt i ka prun nxitimi khair. Kallëzomni belat, gjunat, këshijat, mëkatët, krimët. A janë bo tu mot mirë, a tu gut, valla. Tu gut. Shiko Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e ka ndalu besimtarin me ba hajgare me besimtarin me e frigue. Ka thonë shtini shpatën kallëf. Kush ja drejton shpatën vllabit vetëm alkol me laçet. As hajgare pse? Ka thonë ndërhin që tërkush aty mësani. Hija qetri apo. Andaj shiko ka thonë majën kallëf, nuk duhet. Pse e drejton muslimanit? Kush e friksoni musliman ka thonë e mallkojnë me laçet e Zotit xhel xhelalu. Kur gjansa shka ja kishti tutën ti çka me tashti me laçja. Ka orën transmetim se nga Ibrahimi alayhi salatu wassalam, i ka thonë Ibrahimi alayhi salatu wassalam Zotit vet xhel xhelalu. Ka thonë o Allah, am kallzon me laçja që ja merr shpirtin kriminalëve, çish duket. Ka thonë Ibrahim, kjo sa për ti e? Si zven ajo te ti çashtu? Ka thonë po du ta shoh o Zot. Ka thonë nuk ka për ti e. Atëherë ka thonë maju këshire. E kanë pyet Ibrahimin alayhi salatu wassalam. Ka thonë, çka mundesh me na kallzu për dënimin e Zotit? Ka thonë pasha Rabbul Aleminin. Veç me leku i vdekjes çka kana për kriminalët, veç ku ta shohë kur tut më të madhe si ka hi njerit. Allah i na rujt në atë moment ja Rabbul Alamin. Na i qof me laçet e rahmetit ja Rabbul Alamin. Andaj, shiko pejgamberi sa i kujdesshëm ka as mos hiç as frikë as më të vogël se ti mos u got se mund me babela mos anela. Andaj tha pejgamberi alayhi salatu wasalam Eshaj ibn al-Qais, Mundhir ibn Amir radiyallahu an, tha i paske dy cilësi që i don Allahu dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam. Cilat janë ato? Tha ja Rasulullah, tha qetësia dhe maturia. S'po gut që ti tha. Nuk po gut që. Edhe ai mrini mi fol pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe çka më interesant, krejt to çka kanë vrapu mi fol pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk i kalon përshtypje. Megjithëse to kanë ngajt ti folin më shpejt. Mas shumë ti kalon përshtypje ai çka asil mirë. A dhe të ndëruar xhamat, nuk ka rëndësi ti çka duket ty mirë. Ato këtë kanë ngajt ti folin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi çai i funit që ka me ka dalë i çet çai kalon. Ata nuk është ti sa i abzor. Po e don Allahu subhanahu wa taala. Ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasallam hadith që ka nxjerrë Imam Muslimi, e ka thonë një njeri 1 dirhem. Një njeri ka thonë 1000 dirhem. Sikur ti më dhon 1 euro, një tjetër 10000 euro, sadaka. Thot pejgamberi salatu wasallam, ja ka shku çiki njishi çati një mishit. Pse nuk e dim na? Çfarë zemre ka, çfarë shpirti ka, nuk e dim. Ata ka mundsi dikush duket shumë atu bë. Po Allah se ban kabull. E dikush ban pak, ama e ka vazhdueshëm, e ka me të pastër, e ka me halal, e ka me të mirë, e ka pa zullum, e ka se ka zon qafën kërkujna, se ka bishtin kërkujna, edhe e pranë Allahu subhanahu wa taala. Andaj çështja është minadasht Allahu subhanahu wa taala dhe cilësitë tona. Tjetra të ndëruar xhamat. Shiko, sa e ka gëzue këtë njeri kur i ka thonë pejgamberi sa i pas ke dy cilësi që i do Zoti. A jena tu këshirë na me një pas cilësi që ka në i do Zoti ajo? Na këshirë me në një tjetit me në duk. Apo duk në mirë, apo duket keri mirë, a jam vesh mirë, a e shpijen e mirë. O insan,
Kur kimi dhonë Zot, pak Zoti me dasht. Allah i me dasht. Po, keti bane me dash, keti në të dash. Ta kam bekenis edhe kerrin, edhe shpijen, edhe parët. Mashallah, keti ki për mashallah. A ki menu pak Zoti atë të dasht ajo. Andaj shikosh ka i tha për mësëram, keti këto mirë deve pas ki këtë regull. Tha, dy cilësive i pas këtë mira. Nuk i tha mashallah qëfar deve pas ke? Nuk i tha, as qëfar tesha pas ke? Nuk i tha, edhe i këtë mira i ka pas. Tha, dy cilësi i pas këtë mira. Për nga me sa mi pëlqen, njerëzillëk i pëlqen. Për nga me sa mi pëlqen ajo cilësia e qetësijës, e maturijës. Tha, që të dy cilësive, Allah i ti do. Andaj let vrapojmë pak të ndëruar gjemar, let ujdismi pak për Zotin. Ti ka zojnë pak Zotit, o Zot, ana do ti neve. Mosu ha njerëzit atë dojnë. Njerëzit sot dojnë, nesër s'dojnë, sot shaj, nesër. Kështu kanë thënë dietarët e muslimanëve. Ka thënë Imam Shafiu rahimahullahu teala, ka thënë mi knas njerëzit na e pamundshme. A me knas Allah na e vajib. Shikoj sa qartë. Njerëzit mi knas e pamundshme, vallahi e vladë kije. E rrit me tana mundësit çka i kik maksimumin e jep. Në fund thotë s'ta ke dhënë pas krejt, s'ta ke bën krejt. Çështo insani, çështo insani. Kjo nuk arrihet. Çka tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? O ju gra, jepni sadaka se ju kumpan xhenem. Njana bide tha, ja Rasulullah, çka ka puna? Po tha, juve munohet be burrit tan jetën ju në fund për një sene ja gjuni ket. Çështo a njeri ta gjun krejt, kur s'ka pa hajër pitije. Ti keti jetën e ke dhënë çati. Çto janë njerëzit? Lej njerëzit. Këshire Zotin tan te bareke ve teala. Kënaqësia e njerëzve nuk arrihet. Kënaqësia e Zotit ta vajib. Na e kena obligim mu kanë një Zoti i knas me neve. Allah i na mundsof ja Rabbal Alamin. Andaj let kujdesim pak për cilësitë tona, të cilat i kërkon Zoti te na, jo çka kërkon njerëzit te na. Megjithse nuk ka cilësi që e do Zoti, vetëm edhe e do njerëzit. Kështu ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Në këtë hadith ka mësime të tjera të cilat do t'i nxjerrim me gjërat e ardhshme me lein Allahu te bareke ve teala. Elusim Zotin e madh, që Allahu subhanahu wa taala na jap prej cilësive që i do Zoti. Na jap prej karaktereve dhe moraleve dhe virtyteve të cilat Allahu është i kënaqur me ta. Elusim Zotin e madh që Allahu të na pastron prej atyre virtyteve, prej atyre veseve, prej atyre tmetave, prej atyre cilësive të këqija, të cilat Allahu nuk i do të neve. Elusim Zotin e madh xhel xhelalu, që Allahu të na stolis, dhe të na zbukuron me maturi, na zbukuron me qetësi, na zbukuron me mosngutje.